Falenderimet dhe lavdrimet tona se gjithmonë janë për Allahun fuqiplot. Atë falenderojmë prej Tij, falje dhe ndihmë kërkojmë. Ndërsa përshëndetjet tona janë për Zotrinë e njerëzimit, për Muhammedin alayhi salatu wassalam, që Allahu xhelle wala e dërgoi paqë dhe mëshirë për botën e mbarë. Të nderuar vëllezër besimtar, jemi ende në atë 10 ditëshin e bekuar për cilin pejgamberi alayhi salatu wassalam ka lajmëruar se ka një vlerë të veçantë tek Allahu xhelle wala. Jemi në 10 ditët më të mira të vitit, për cilat Muhammedi alayhi salatu wassalam ka thënë: "Ma min ayamin al-amal as-salihu fiha ahab ila Allah min hadhihi al-ayam." Nuk ka ditë në të cilat vepra e mirë është e dashur dhe e pranuar tek Allahu te bareke ve teala sikur në këto 10 ditë. Por Allah te bareke ve teala ndëruar vëllezër, prej mëshirës dhe bujarisë së Tij ndaj robërve, ka caktuar që këto 10 ditë të mos jenë vetëm ditë mira, por në mesin e tyre të ketë edhe mirësi mbi mirësi. Pra, të ketë edhe ditë cilat kanë një vlerë të shtuar ndaj këtyre 10 ditëve. Pikërisht dita në cilën ne sot gjendemi, dita e Arafatit, edhe pse bën pjesë në kuadër të këtyre 10 ditëve, është një ditë e cila e ka një vlerë të madhe. Pejgamberi alayhi salatu wassalam, duke aluduar në vlerën e madhe që ka edhe Arafati si shtyllë e haxhit, por sigurisht edhe dita në cilën kryet kyret, ka thënë el-hajju Arafa. Krejt haxhi është Arafat. Pra, aq rëndësi të madhe ka Arafatin, saqë pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë se i tër haxhi është Arafat. Ndërsa Allahu te bareke ve teala në Kur'anin famlar duke treguar ose duke aluduar më mirë me thonë në vlerën që ka kjo ditë në cilën ne gjendemi, është betuar në të: "Was-sama'i dhatil buruj wal-yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud." Allahu te bareke ve teala ka përmendur qiellin, pastaj ka përmendur, është betuar në ditën e premtuar, që është dita e Kiametit, pastaj ka thënë wa shahidin wa mashhud, pasha atë që është dëshmitar dhe i dëshmuar. Ka thënë dietarët Ibn Abbasit se për qëllim me këto 2 ditë me dëshmitar shahid është dita e Xuma, ndërsa me mashhud me dëshmuarin është për qëllim dita e Arafatit. Fatmirësisht Allahu te bareke ve teala ka dashur që në këtë vit ne të përmbledhim ose kemi mundësinë që këto 2 festa të kemi në të njëjtën ditë, pra edhe dita e Xuma që është festi javor për besimtarët, por edhe dita e Arafatit që është festë tjetër e për cilën ne me lejnë Allahu te bareke ve teala sot do të mundohemi të shpalosim disa prej urtësive të saj. Ndëruar vëllezër besimtar, pejgamberi alayhi salatu wassalam këtë ditë e ka quajtur festë. Ka thënë në një hadith: "Yawmu Arafa wa yawmun nahr wa ayyamu tashrik aiduna ahla al-Islam." Ka thënë dita e Arafatit, dita e Kurban Bayramit, edhe 3 ditët tjera që janë ditët e thelljes së Kurbanit, që quhen ditët e Tashrikut, janë festa jonë, festa e miletit musliman, festa e festës tonë. Edhe sigurisht se ky hadith i pejgamberit alayhi salatu wassalam kish me zgjuat korreshtjen tonë. Thua, pse pejgamberi alayhi salatu wassalam këtë ditë që është para ditës së Kurban Bayramit që ne njohim se festë, pse ka quajtur festë? Pse pejgamberi alayhi salatu wassalam ditën e Arafatit, që është një ditë para Kurban Bayramit, pra që është një ditë para festës që ne e njohim se festë, pse ka quajtur festë pejgamberi alayhi salatu wassalam? Ndëruar vëllezër, nga përditshmëria jonë
jemi mësuar që disa evenimente, disa ngjarje që paraprin një festë, për shembull, është bo traditshëm shpesh në rastin e festave kombëtare, presidenti i shtetit nxjerr një dekret për amnistim të disa të burgosurve. Ka vende tjera që nxjerrin dekrete për falje të borxheve. Ka vende tjera që nxjerrin dekrete për dhënje të pagave shtesë. Edhe vetvetiu kjo ndjenjë që përjetohet para se me ardhë festa, kuptohet si një lloj feste. Edhe për neve muslimanëve, përgëzimi të cilin e marrim në ditën e Arafatit, shpërbimi i cili merret në ditën e Arafatit, është një lloj feste për shkak se ka një vlerë teje të madhe. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë: "Siyamu yawmi Arafa, ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qabla was-sanata allati ba'da." Kam ymyt në Allahun xhelle ve ala, kam shpresë në Allahun te bareke ve teala se me agjeru ditën e Arafatit, veç një ditë me agjeru. Ka thonë falen gjunat e vitit paraprak edhe vitit në cilin jemi. Me agjeru vetëm një ditë, Allahu te bareke ve teala ti fal gjunat e 2 vjetëve, po jo vetëm kaq. Ka thonë pejgamberi alayhis salatu wassalam, nuk ka ditë gjatë vitit në cilin Allahu te bareke ve teala amniston njerëz prej xhenemit më shumë se sa në ditën e Arafatit. Pra, sa është ditë e premte, ai që ka agjeru këtë ditë e arrin sevapin e faljes së mëkateve për 2 vjet. Edhe ka mundësi se këtë jemi gjunaqar, këtë jemi gabimtar, ka mundësi që nëse përkushtohet, nëse lut Allahun te bareke ve teala, Allahu me ja fal gjunat, edhe sot nderuar vëllezër besimtar, me shkrua emrin e tij filan fisteko është i shpëtuar prej zjarrit të xhenemit. Pejgamberi alayhis salatu wassalam na ka treguar se kur i madhi Allah vepron si saj, nuk qyr çka bën ti. Për ata që kanë marrë pjesë në luftën e Bedrit, pejgamberi alayhis salatu wassalam i ka thënë Omerit radiallahu anhu për shkak se njëri prej tyre ka bërë një veprim që Omeri ka menduar se ndoshta meriton dëshkimin. Ka thënë Omer, lejse i madh Allah i ka shikuar ashabët e Bedrit, ata që kanë marrë pjesë në luftën e Bedrit, kanë treguar sinqeritetin e madh dhe ka thënë, ja u kam falë këtë gjunat, bëni çka doni. Kjo nuk kupton se njeri duhet me mas kësaj dite me vazhdu me gjunat, runa Zot, përkundrazi, duhet me u bë më i mirë. Po ajo që do të thonë është se dita e Arafatit është një lloj kremie në vete. Është një lloj shpërbimi i madh që gjunat e vogla nuk kanë mundësi me zhvlerësuar këtë shpërblim tek Allahu te bareke ve teala. Ndëruar vëllezër, Arafati është një vend në një distancë 12 mile prej Mekës. Është një vend i cili ka një rëndësi të veçantë. Fjala Arafat me përkthyer në gjuhën shqipe i vjen njoftim, me u njoftu. Se Allahu te bareke ve teala ka thujt Arafat. Është shumë interesante edhe pse është shpjegim gjuhësor, megjithatë është i ndërlidhur me disa prej atyre urtësive fetare që konsideroj se ja vlen me njoft në të gjithë. E dini që kur Allahu te bareke ve teala e largoi Ademin alayhis salam prej xhenetit për shkak se e kishte thyer urdhrin e Zotit. Kishte ngrënë një vend që Allahu xhelle wala ja ka ndaluar. I largoi, i zbriti prej xhenetit në dynja Ademin edhe Hawan alayhis salam. Edhe njëri një pjesë të botës, tjetri në pjesën tjetër. Fillun me kërkun njëri tjetrin derisa erdhën në Arafat. Aty u takun edhe ai vendi quajt vendi i Arafatit, vendi i takimit. Po jo vetëm takimi fizik, po takimi edhe në kuptimin e marrjes, e frymëzimit, e inspirimit nga Allahu te bareke ve teala për fjalë që kam i thonë me afal Zotit gjunahin. Fatalaqa Adamu min Rabbihi kalimat fataba alayhi. I madhi Allah inspiroi Ademin, i murr Ademi alayhis salam prej Allahu xhelle wala do fjalë, e mësoi çka me thonë qysh me afal gjunahin,
edhe Allahu te bareke ve teala I afali gjunajnë Ademit alayhis salam. Pra është një vend në cilin njerëzit njihen me mëshirën Allahut xhelle wala. Është një vend ku zbret mëshira Allahut xhelle wala, edhe mu për këtë qëllim është quajtur Arafat. Po ajo që mua më intereson duke mos dal prej temës paraprake, pse Arafati nuk është në Qabe, po është jashtë Qabes. Për me kuptu rëndësinë e ditës Arafat. Pse Arafati nuk është në harem, në zonën e shenjtë, po është jashtë Qabes. Njëri prej dietarëve musliman, Imam Bejheqiu e ka përmend në librin e tij në Sunan nga Sulejman ad-Darani. E ka pyet ka thonë pse Allahu xhelle wala nuk e ka lënë këtë vend, këtë ritual me u kryen Qabe, që shkryet tavafi, që shkryet saji në Safa dhe Merve, ka thonë për arsye se Allahu xhelle wala I ka thirrë robërit e vet. Edhe para se me shku në shtëpinë e Zotit, Bejtullah e Qabja, është shtëpia e Zotit. Ka thonë nalno në Arafat. Nalno keni një stacion, nalno për një kohë, edhe përgjeroni Allahun te bareke ve teala. Luteni Allahun te bareke ve teala. Luteni me ju fali madhe Allah xhelle wala. Pastaj e keni stacionin tjetër, e keni në Muzdelife, ku aty shkoni e kaloni natën dhe të nesër në mëngjes, edhe quhen gurt edhe prehet kurbani, thanë në mënyrë që kur shkojnë në shtëpinë e Allahut te bareke ve teala, me kanë të pastër edhe prej gjunaheve, edhe prej ritualeve paraprakse që kupton me therr kurbanin, edhe me shkurtu flok. Ndëruar vëllezër besimtar, Arafati në kupton atë stacionin, atë pikën në cilën besimtari pastrohet prej mëkateve. Nga këto pejgamberi alayhis salatu wassalam na ka treguar se ata që perceptojnë haxhin me këto bot kuptime, me këtë funksion, ka thonë men hajje falam yarfud wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladathu ummu. Kush e kryen haxhin duke mos I shkel dispozitën, e ka parasysh për çka ka shku. Thot a ditë që kthehet prej haxhit, kthehet sikur a ditë që ka lind nëna e tij. Asnjë gjuna. Asnjë gjuna nuk e ka. E ka kryer haxhin për puthje me dispozitën. E ka përfill etikën e haxhit edhe para shkurjes. Është ja u ka lyp njerëzve halallahun. Edhe e ka kryer haxhin, kthehet sikur a ditë që e ka lind nëna e tij, pra është I pastër, fëmia që lind nuk ka asnjë gjuna. Po kështu edhe haxhiu që kthehet nga Qabja nuk ka asnjë gjuna. Ndëruar vëllezër, për neve Arafatin ka dhe një rëndësi tjetër të veçantë. Është një datë përkujtimore e një ndodhie që nuk ka ndodhim më të madhe në historinë e njerëzimit se sa kjo. Është dita në cilën Allahu te bareke ve teala ka shpall botërisht, ka publiku fjalën e tij, vendimin e tij se kjo fe është plotësuar. Në ditën e Arafatit kur pejgamberi alayhis salatu wassalam e ka marrë hutbën e xhumakashe, e ka lexuar një ajet kuranore, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." O ju musliman, sot ja u kam plotësuar fen. Haxhi është shtylla e pesë e Islamit. O kry haxhin, u përmbush kushti I pesë Islamit. Wa atmamtu alaykum ni'mati, edhe kam përsos dhuntin time ndaj jush. Një prej kuptimeve të dhuntisë është që Allahu ju ka pastru për gjunave. Allahu ja u ka falë mëkatet. Wa raditu lakum al-islam dinan. Edhe nuk ka fe tjetër për juve përveç Islamit. Thati madhe Allah, unë ju kom kriju, unë ju kom shpall fen, edhe unë nuk pëlqej për juve asnjë fe tjetër në përjashtim të fesë Islamit. Pra për neve ka një rëndësi, për shkak se ndëruar vëllezër, është dita në cilën ne përkujtojmë se kjo fe nuk ka nevojë për intervenimin e askujt. Nuk është një fe në cilën duhet me mbledh një grup njerëzish edhe me vendosë se deri sot kjo punë ka qenë kështu, sot dojna me ndryshun, për arsye se kemi atë mandat. Imam Allah te bareke ve teala ka treguar
se aje ka shpall fen, aje ka plotësu, edhe aje ka përsos. Edhe mas kësaj përsosje, ma nuk ka mangësi, nuk ka nevoj askush me intervenu, edhe askush me ndërhy. Ndëruar vëllezër, për neve dita e Arafatit shënon edhe një përmbledhje të krejt konceptit islam pakitazi me jetën. E dini që fatkeqësisht në këto ditë rrajshëm në mënyrë të shpifur janë akuzuar hoxhallarët për kënse terrorizëm. Dhe ju e dini që duke fillu prej islamit që në kupton paqë, pastaj emri Allah te bareke ve teala es-selam, pastaj edhe gjitha ritualet tjera janë paqë, janë pastrim. Në ditën e Arafatit ne kemi mundësi me ritheksu, jo me theksu, me ritheksu, se kjo është tonë para 1400 vjetëve, me ritheksu konceptin islam për kitazi me gjitha këto probleme. Pejgamberi alayhi salatu wassalam e ka majtë hyrjen edhe ka thonë: inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun bainakum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Tha, o ju musliman, gjaqet tuaja, pasurit tuaja, nderi juaj është i shenjtë, ashtu sigur është i shenjtë dita e Arafatit, ashtu sigur që është i shenjtë muaji Dhul-Hijja, është muaji në cilin ndalohet lufta, ashtu sigur është i shenjtë ky vend Mekë. Ndëruar vëllezër, gjaku është i shenjtë. Islami nuk ka ardhur për me derë gjaku. Islami ka ardhur me ru gjaku. Islami ka ardhur ju tregu njerëzimin se madje Kabeja, që është aq më dështore, që është shtëpia e Allahut xhallahu ala, megjithatë ka thonë njëri prej sahabëve, e ka qyrë Kabe, ka thonë: oj Kabe, po e mira që je, po madhështore që je, po muslimani është më i mirë se sa ti. Muslimani është më i mirë se sa ti, për arsye se Kabe është vend drejtimi, vend sin Allahu xhallahu ala na ka dhënë, na ka urdhëruar me u drejtu na kur e falim namazin. Edhe ti nuk guxon që një musliman që i është drejtuar me shpirt Allahu xhallahu ala, nuk guxon që me shu jetën e muslimanit, nuk guxon me derë gjakun e muslimanit që është edhe më i shajt se sa vetë Çavja. Ndëruar vëllezër besimtar, ne në ditën e Arafatit kemi mundësi para gjithë njerëzve që kanë humbur shpresën nga mëkatet me ju prezantu konceptin islam, se i madhe Allah i falë gjunat. Nuk ka ditë në cilën mëshira Allahut zbret më shumë se sa në ditën e Arafatit. Edhe nuk ka ditë në cilën djalli i mallkum është më i dëshpëruar se sa në ditën e Arafatit. Lutën Allahun te bareke ve teala që Allahu më na i falë gjunat, që Allahu më na përmirësoj gjendjen, që Allahu më ofrojë haxhin të gjithë atyre që kanë shkuar në Kabe. Lutën Allahun te bareke ve teala që ky vend i ynë të prosperoj, ky vend i ynë të ecë përpara. Lutën Allahun te bareke ve teala që na i vendos për pushtetar, ata që ja kanë frikën Allahut dhe na mëshirojnë, dhe jo ata që ja kanë frikën Allahut dhe ata të cilët na bëjnë padrejtësi. E kullu ma desmaun, astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh.